qëlluan në drejtim të ndjerit të ndoj, por nuk e zori plumbi, dhe u plagos në atë moment Kosta Gjordeni, të cilin e mora në krah dhe e ngjita në kapanoni që afre barit lartë. Sandri Shket, në kohën që e arrestuan, edhe kishin shuar në ambientet ku i futën të arrestuarit, kishte reaguar kundër tyre, sprovonë të torturën, goditjet, dhe ata si rezultat e shtrin përmbys edhe i ngrejnë kokën dhe kemët dhe të i në mes. Në tanë policët që vdish pa vajtër në fusharës. Diktatorës me 20 vjetor, të vit 80 arrestohen me akuzën agitacion propagandë. Rrjedh një familje e mesme, si gjendje ekonomike, pikrisht edhe këto, ka ndikuar në 20 vjetor të vitit 80 jam arrestuar, kisha 4 fëmijë, një fëmijë, fëmijën e vogle kisha 2 muaje gjysëm. Hetusin e bera në organet e Korçës. Hetusi im ka qenë Arqin Edine, që për të çuditur ishte për arsye se në vitin 2011 Hetusi i komunizmit ishte akoma në punë të shtetit në hetusinë e krimeve të rënda. Këtë e kam me fakt, sepse kur vinë njerë nga ato institucione për kontroluar dokumentat të burgosër e ordinerë që ishin në burgun e Korçës, për arsye se unë isha drejtori burgut Korçës, unë për mos dërnoj skandal tjetër, vetëm, me pak kujdes, ju thash që në zyrë le të vinë 2 veta, për arsye se valla s'kishim shumë ambiente, faktikisht në ambiente gjera, po për mos shkarkuar ndonjë skandal, duke përmbajtur edhe emocionet që vinë nga prezenca e tusve të diktaturës, akoma në organet e pushtetit demokratik, për më tepër që ishte PD-ja, në pushtet nuk e pranova, erdhën dy shumat e rinjë. Në fund ja u tregova atyre djeve. Ata nuk e dinin dhe u çuditën. Familja ime përbeshe, ne bure grua edhe 4 fëmijët. Kam punuar në arsim, në oqën për biografira. Edhe gruaja ime u pushua nga puna për 7 vjetë që bera burgun. U dënova për 10 vjetë, me qenë se ndodhen ato ndryshimet, ndërhyrjet politike nga Evropa, pikrish në basë ardhe se Perez dhe Ukelarit në Shqipëri, filluan amnistit, u bërë amnistit e parë, që i që nje 4 dënimit, unë kisha bërë 2 vjetë burg, më oqën 2, amnistit e 2 të u bërë basë të i vite gjysë, më oqë i dhe disa mua e jo, dhe të tjera të pitalë me punë. Që që nga 10 vjetë, bërë 7 vjetë burg. U lirova në 30-tar të vitit 87, fillova punë në ndërmarje bujqësore, ndryshe s'kishim ku vinim. Kur arrestova isha 32 vjetë, dhe moshën 20 vjeçare dola.
Entusia, beijem si për të shqiptarët të terë. Ishte të nuarit e din, edhe kushdo që ka pasur qef të mësoj, e ka mësuar këto 30 vjetë se qishte etusia e komunizmi. Në majtë të e të njëshit, në qoj në burgun e spaqit. Filloa punë minjerë, punova në zonën e dytë, ishin detyruar të benim normën, por unë me ata shokë që punonë, unë isha minatorë dhe dy tjerë dhe vagonisa. Ishin detyruar që të punonim të benim normat mbi 100% që të merrim ditës britjes edhe ato pak lek që mos harxoni familjen. Në 83-shin, në basi u mbyllë burgu i Balçit edhe burgu i Spaqit, një pjesë nga burgu i Spaqit nga qua në qafë në barit. Që dhe e treshin deri në fund kërë i lirova më 3-tort të e të shtatës. Ati naturisht punuam në minjerë, deri sa njëdhë para revoltës, se që a barit, dola nga minjera për arsye të smundjes, dhe nda janë në regjim burgu. Nga që e varët jam lirëvar më 3 vjetë. Isha prezent në revoltën e qafës barit, një avë që në Shodanë. Isha prezent kur në përplasje me të burgosërin basi fillon të arestonin. Qëlluan në drejtim të ndjerit të mdoj, por nuk e zuri plumbi dhe u plagos në atë moment Kosta Gjordeni, të cilin e mora në kra dhe e ngjita në kapanoni qafë në barit lartë. Ishin kapanon që rini kryesisht ata të paponësis dhe atje e ngjita, tërisa erët në doktorët. Në basa të arrestime, dy ditë vinë në qafën e barit për të bërë arrestime tjera. Janë arrestuar tre miqtë mi të ndjerë. I pari Drago Vujoshevich, doktori burgosor, një malazes që kishë mbetur në Shqipëri, i cili kishe djalin e ti në burgun e Spaqit e Kamjohor, përse se kishin tentuar para artisi. I dyti u arrestua i ndjeri Noredin Skrapari, edhe kjo ishte arrestimi dytë sepse kishë marrë një dëndim nga revolta e Spaqit. Dhe i treti u arrestua Sandër Sokolli. Nga Tropoja, i nipi Sadik Bekteshit, ishte arrestuar në Elbasan kur ishte drejtor në uzina e mjekësit. 10 vjetë agitacion propagandë dhe 4 vjetë ja këshin dhenë pse kishte një keluar pistolet në vetë. Mësuam sepse na thanë edhe policë, se kishte edhe policë të regullë që shikoni vetëm punë në tyre. Dhe një detyrë. Sandri shpet në kohën që e arrestuan edhe kishin shuar në ambjentet ku i futën të arrestuarit, kishte reaguar kundër tyre,
provonë do të torturën, do të ditjet, dhe ata si rezultat e shtrinë përmbys, edhe i ngrejnë kokën dhe kemë dhe e ty në mes. Në thanë policët që diqë pa vajtër në fusharës. Ne të si gjithë tjerët djetë qarë ishtin, pse do t'i teshe ato që ishin shpikur vete tusët, ose kishin tani. Kishin me rekomanduar që do thoni këshu dhe shpitarë. Ju që zhvudhe në Korçë, me dyrë të mbyllur në turishtë. Qafë bari ishte një minierë e të mërshme për kushtet e punës, e gjithë me lëgështi, me ujnë që pikon të nga galerit, ishte me përberje acidi. I mërnin ata që nuk arrinë të bëjnë dërë normën, jo se se bëjnë do të punonin, por nuk ishte mineral. Sepse aqë shpërtime, aqë zilin shpërtime që beshin brenda. I mëri i detyroni që të rinin 8 orë të tjera në punë. Pikërisht, këto gjera shkaktuan në revoltën e qafës barit, përkoj që dens u bë në maj si revolta e spaqit, po me 11 vjetë. Larkë. Kur u bë revolta, shef policie ka qenë Edmond Saja. Në basë revoltës, për krime që peri që i kanë deklaruar dhe ishk kolege dhe bashkëvojës të mi, u gradua Bedrator Burgu. Dhe përsëri, shef policie u vu një oficer i ri, Ludovik Sali, identik për mosten më kriminilës Edmond Saja, e mbajtën bugrën spaqis të ashtu si që kam deklaruar edhe bashkëpojës të mi. Me kujtim djerësa ti një gjallë nuk mund të arrojme bashkëvozit tanë, Tom Noin, Sokol Sokolin, që pushkatuan, dhe Sandrë Sokolin që arrestua më vonë, po e diqin me torturat. Kur vajten, në pukë sepse në morën me që kisha dal nga galeria, në morën si të latë për punë, punuam në komiseratin e pukës, bënë ca ndërtime, garaje për makina u përshtat një ndërtesë në gjitur me komiseratin me degën e brëndshme. Për hetusi, kur nda policia nga hetusia, atje kemi fjetur për disa muaj në një tunel, dhe risa u bërë ndërtesat për parkimin e autobuzëve e zjarë fikseve, mideve të policisë. Kur në të resim për të qetur në Berberi, në futin një dhomë në komiserati i, në policia e pukës, dhe gjetëm dy çantat me plaçkat e Tom Noit edhe Sokol Sokolit. I kishin pushkatuar dhe leckat, çantat me leckat e tyre nuk ja kishin dhe në familjarëve. Pas burgut, dola punova në ndërmarje bujqësore, nuk pyes të njeri qa shkollë kishe se me ishim, punoja në arsim isha në fësë matematike. Në një zonë të Korçës në Moglicë, në fisin tonë, unë isha i treti,
që pësojnë atë komunizmi, ishte koincidencë, sepse kur vajta në Spaq ishte dënuar një shoku tim, Kosovar, Jetullah Gashi, erdhi që djalë keri, u artist nga Kosova, problemet e tyre, ishin edhe tre prej të tjerë Kosovarët, që i kishin sjellë në ndërmarrjen bojësore të Malishit, që ne i thoshim ferma e Bloqishtit. Me të landa janë në një bankë, që në vitën e dytë, për arsye se vitën e parë e kishë bërë në Prishtinë, baruam gjimnazin bashkë, jetullajt i doli për mjekësi, baroj mjekësinë, punoj pak kohë në Korçë, u transferuan në Elbasan bashkë me Kosovar dhe tjerë pleqë. Dhe në vit ishte e tetë, basi kishin hapur njerë, dyërt me Jugoslavinë, që erdhën Kosovar në Shqipëri, pikërisht i akuzuan prapë për vepretëria armiqësore dhe të katë Kosovarët që kishin ndajër në Maliqë, u dënuan. Bazë vjetësh, 8 ditë në arrestojë mundë dhe takojmi prerë të dytë në Spaq me Jetullah Gashin. Vëdhe Spaq punon dhe në galeri për arsye se e kishin hequr nga mjekë, sepse kishte dhënë raporte që ishin të smurë të burgosërit. Punuam bashkë në galerinë, ndajëm deri në të e 303 vjetë bashkë, në një dhomë, edhe me Sandër Sokolin. Jetullani e transferohen e qonë në Burrell, dhe nuk u takuam me në Burg. Kur u lirova nga qafë e barit, kishë vajtur Jetullani, doktor prapë në qafën e barit, u mbyllën burgjet në Etenjeshin, Jetullaj punoj mjek në Tiranë dhe kishë ikur në Zvicër, s'po lidheshin me. Nga Zvicëra me pashaport në të vëllajt kishë yrë në Kosovë, atje kishë dhe një rishmartuar në familja në prindrit edhe të vëllajtës të vetë. Dhe në kohën e genocidit sërbë, kur i sotën Kosovarët në Shqipëri, jetullajnë bashkë me të motërën me tre fëmijët, jetullajnë me të shoqen dhe tre fëmijët, i mora në shpi, jetullajnë me fëmijët e mbajta në shpinë time, ndërsa të motërën me tre fëmijët, të rritur i kishte, në i ola. I mbajtëm deri sa mbarovi lufta në Kosovë, i quan një dy miqë tanë në Prishtinë, me makinat e tyre, dhe unë kam mbajtur në fund të shtatorit, kur mbarovi lufta në Kosovë, kam mbajtur në një avë në Prishtinë, në Jetullaje dhe në të vëllezëve. Jetullaje ka erdhur për herë, vjen Tiranë për këto punë dhe në shërblimeve, dhe ka dy vjetë që nuk mu vjen dohtë sepse është i smurë. Që që ishte takimi i tretë me Jetullajin në jetën tonë. Mbetëm miqë, naturisht me gjithë Kosovarët e tjerë që ishin në përburje dhe Shqipërisë. Në basi dollëm nga burgu, punuam në bujësi, të risa ndurua sistemi pasaj. Punuam në pushtetin, naturisht kur e mërte pushtetin për deja. Ndryshe, në mbeteshin për të tjertë armiqë, për që din e kohës, sepse mbeturinat e komunizmit, tentakullat e komunizmit, egzistojnë
dhe fuqimisht janë fuqizuar në drejtim të ekonomisë duke zbatuar vendimet e plenumit të 89-ës që shoku Ramisi u tha, ne që bëjmë komunizmin, do bëjmë kapitalizmin. Ky është kapitalizmi shqiptar. Është aq i mirë sa po e braktisin të gjithë forcat e punës, njerëz me shkollë të lartë, me profesione, po e braktisin këtë vend. Këto janë pasojat e qeverisë neokomuniste që ekziston tani.